Ditën e sotme, shtëpia Big Brother VIP Albania 5 është zgjuar krejt ndryshe, pasi debatet kësaj radhe kanë qenë shumë të forta dhe të agravuara. Megjithatë, ai që ka tërhequr më shumë vëmendjen ka qenë ai mes vajzave. Bëhet fjalë për Selin dhe Juelën. Ndërkohë që Selin ka patur një letër dashurie që mendohet t'ia ketë shkruar Gimbo, Rogerti i ka komentuar dhe i ka thënë Juelës që të shkojë t'ia prish planin, ndërkohë që Juela ja ka mbar nga fytyra dhe nga dora letrën Selin, duke e grisur këtë gjë dhe kështu ka nisur debati midis tyre. Vajzat kanë qenë shumë të tensionuara dhe kanë thënë ofendime nga më të ndryshmet, duke bërë kështu një situatë të pakëndshme për persona që e shikojnë nga jashtë. E pa edukat ka qenë fjala që Selin ja thonë vazhdimisht Juelës, ndërkohë që Juela duket se e ka humbur gjykimin e saj dhe po vepron vetëm me mendimet apo me aksione që Rogerti jep asaj. Juela vazhdon të mbrojë Rogertin, ndërkohë që Selin i thot asaj të shkojë te qaj tek ai, pasi vetëm ai po e mban brenda në lojë, sepse Juela aftësi fare nuk ka dhe vetëm Rogerti po e mban afër. Ajo gjithashtu i ka thënë Juelës që në momentin që do të vi, Rogerti do ta lërë Juelën me një anë dhe ajo do të dalë si një femër shumë e ulët dhe e lehtë, por Juela nuk ka reaguar fare. Ajo vazhdon që t'i afrohet Selin në fytyrë dhe në një moment është parë që mund të ketë patur përplasje fizike mes vajzave, por ka qenë DJ Gimbo, ai që ka hyrë dhe i ka ndarë, duke marrë Selinin me një anë. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? A mendoni se Juela ka të drejtë apo ajo është vënë në gjykim dhe në ndikimin e Rogertit dhe nuk kupton se çfarë po bën? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit ton. Ju faleminderit.